Agjencia e Zonave të Mbrojtura në bashkëpunim me firmën e cila po ndërton edhe lotin e 3 të rrugës Qukës Qafploç ka nisur këtë të martë mbjelljen e pemëve të reja në gjurmët e këtij aksi rrugor, i cili kalon përmes zonës me gështenja të Pogradecit. Vetëm këtë të martë, në këtë zonë janë mbjell 300 fidan të rinj të llojit gështenjë dhe akacie. Në këtë aksion janë përfshirë jo vetëm punonjësit e zonave të mbrojtura, por edhe dhjetra punonjës të firmës ndërtuese. Sipas drejtorit rajonal të Korçës për zonat e mbrojtura Mihalla Shqirio, aksioni i nisur ka si synim rigjenerimin e të gjitha dëmeve që janë bërë nga punimet e rrugës. Ne si administrat gjykuam si zgjedhje prioritare të jemi këtu ku na shikoni sot, pra brenda zonës mbrojtur peizazhi mbrojtur ujor toksor i Pogradecit, sepse për shkak të zhvillimit të një projekti nacional siç është rruga Qafploç-Qukës, kemi aksidentime masive të terenit dhe interesi ynë është që sa më shpejt i rehabilitojmë dhe t'i kthejmë në gjendjen e tyre të mbashme natyrore. Prandaj dhe e caktuam prioritet të parë pyllëzimin në këtë zonë dhe pikërisht ju po e shikoni jemi në një pjesë të segmentit të rrugës që si gërmim traseje është arritur kuota e kërkuar, pra s'do ketë më modifikime të tjera me hedhje materialesh, atëherë ne jemi gati që të mbjellim dhe ta sistemojmë, ta lidhim këtë teren. Për sa i përket zgjedhjes së llojeve dhe skemës së pyllëzimit për një situatë të tillë, ne kemi menduar gjithmonë të bëjmë atë më optimale në marrëdhënie të ngushtë me kompaninë e ndërtimit të rrugës, që është dhe përgjegjëse për sistemimin e dëmeve mjedisore që është shkaktuar në teren. Me rekomandimin tonë, po mbillen këtu dy kategori llojesh drunor, pyor, si dhe shkure. Së pari janë llojet e vendit për të mos ndryshuar natyrën dhe aq më tepër që ne jemi në zonë të mbrojtur dhe për këtë arsye ne kemi rekomanduar dhe po realizojmë në teren mbjelljen e gështenjës, megjithëse ne jemi tipikisht në vendin e masiveve të gështenjave të fshatit Gështenjas, pra është shumë koincidencë e bukur dhe ne do vazhdojmë të imitojmë natyrën. Ja ku i kemi gështenjat, ne gështenjë po mbjellim. Nga ana tjetër, në terene me pjersi, me material të hedhur, që kanë shumë nevojë për të sistemuar dhe për të fiksuar në fazën e parë, që mos i nështrohen shpëlarjes prej, edhe prej shiut më të vogël, ne po përdorim mbjelljen me robinje, ose akacje që njihet më, është emër më familiarizuar për qytetarët, është një lloj që në terrenet pa stabilizuara krijon një sistem rënjor që e lidh tokën dhe bën një rezistencë më të mirë kashi erozionit. Prandaj është dhe robinja lloji i dytë që po mbjellim dhe do vazhdojmë me mbjelljen e shkureve që janë akoma më të dobishme në terrene të pa stabilizuar të pjerët me material të hedhur për të lidhur tokën dhe do përdorim si shkure të vendit, do futim dhe IPF-jen që është një nga shkuret me vetit më të mira lidhse të tokës së pastabilizuar. Por 300 fidanat e sotëm nuk janë të parët që janë mbjell. Inxhinierët e firmës bëjnë me dije se në total përgjatë gjithë gjurmës së rrugës deri më tani janë mbjell mbi 5000 fidan, gështenjë dhe akacie, ndërsa janë në dispozicion edhe 13000 fidan të tjerë, të cilët do të mbillen në të ardhmen në zonë. Por problematika që lind tashmë janë bagëtitë e imta. Ndaj edhe inxhinierët dhe AKZM bëjnë thirrje që banorët e zonës së Gështenjasit t'i ruajnë fidanët e rinj në mënyrë që të mos dëmtohen nga bagëtitë e imta, kryesisht dhia, pasi kjo bagëti e dëmton jashtë mase fidanin duke penguar më pas rritjen e tij.